Yo. Yeah. Renegade. A to the motherfucking K. Coming your way. Kër kojnë këto tipa të marun që shullodhen të bollat e për këto kur nuk rikam pun kur jem puna bashkë për nuk moti jatë i shtrinë për pun maksimum kari ku janë jem të shrum bu hajde offer mix se për ty nuk jam rezik do respekt ja prezbek ndryshe për ty bi panik 32 shokte mi usa shpekte hen armi o lithi linsat mil digi gomat e dhe lex ti mund si mu përbol jam një djallë si ti së nëll i kam shpat latën zeta o ty ja nuk din me kol e kan kol po këtit jam që ku kisht ti patron dhe sam kur po tham si që ta nuk ba ma nam nëse njani bjen posht kejt kejt bimi posht nuk ka shanse për me nëm më sëllot më shke në gosht nëse njani hyp siper na kejt hyp mi siper o ti ja jeni sëj o ti ja nuk ka lidhe ata s'kan s'kan shanse për më shry ata s'jan s'jan gati për u shry ata s'munen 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 për më kap o ti ja për djen ke dera me ta prutin i dispo ata s'kan s'kan shanse për më shry ata s'jan s'jan gati për u shry ata s'munen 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 për më kap o ti ja për djen ke dera me ta prutin i dispo i lot për i prove t'uftës e në zetë rëngry ka pushkës kë jet pas ka qenë vësh prove si jet ta mushkës kërkuj s'po i janë kër se s'po i janë kër andoshta i kam zhu bëj i kërës mund përvoj u shtari me qenë u shtar vësh për para s'ka të mas nuk li e shoku mbalt e bën këmur dhe plumit me taras njetën gjo pres për jush e kem zaku si kush për vje kemi betu sa her ta kemi pune ngush let falling se mas veti i lëngjur ma tuj kumani ti në hop si kur dhej pa në atura se man e derdi gjakun derin pik në funit të për njani tjetëri muet ty ta dish s'ka funi munit derdi koha e kanunit ton kanuri roni gjom petro puje noti jar kush dojnë ljerë pravon sërë nalë kërkush renegate e mrej ma thon e për luft kundra jush unë i gacim jëm gjithmon ata s'kan s'kan shanse për më shry ata s'jan s'jan gati për u shry ata s'munen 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 për më kap o ti ja për djen ke dera me ta prutin i dispo ata s'kan s'kan shanse për më shry ata s'jan s'jan gati për u shry ata s'munen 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 për më kap o ti ja për djen ke dera me ta prutin i dispo do testat vërteta si e ka jeta Shqipni ke familje një ke shokët e sa shumë i në gji familje në venet parën se për të je pa afat edhe shokët ma i afer po armisht hala mangat familje o ti jarit krenaria e ushtari shdo misioni këtë parët thjesht janë o ti jarët janë krejt një soj kanë krejt një boj sigur një gjota garantoj ti me ta së një një loj për o ti jarin pije një barin për o ti jarin për këtë ushtarin që derin vdekje e kenit parin e kur të më hapin varin shti tre pjuma për gjëjarin që se vdesun para kohet do kjetë për o ti jarin o njëm një speci ere prodhim i venit u njëm komam bi bat bisotrimi i terenit sa kish kretjet shumë kom edhe du ndi qka me thon goja i me përpushon dërsa truni për me ndon ata s'kan s'kan shanse për më shry ata s'jan s'jan gati për u shry ata s'munen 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 për më kap o ti ja për djen ke dera me ta prutin i dispo ata s'kan s'kan shanse për më shry ata s'jan s'jan gati për u shry ata s'munen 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 për më kap o ti ja për djen ke dera me ta prutin i dispo ata s'kan s'kan shanse për më shry ata s'jan s'jan gati për u shry ata s'munen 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 për më kap o ti ja për djen ke dera me ta prutin i dispo ata s'kan s'kan shanse për më shry ata s'jan s'jan gati për u shry ata s'munen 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 për më kap o ti ja për djen ke dera me ta prutin i dispo Kapala Records O.T.O. O.T.O.